Ndes opinionin e gjerë që na ndjek, të cilit i shërbejmë me të gjitha programet tona. Marti pare dhe një televizori modern të kohës, se ka rritur shikueshmërinë, ka rritur cilësinë e emisioneve. Na përshëndesin nga vendet më të largëta në një rajon të gjerë që zë televizion Apollon, edhe kjo sigurisht që është merit e gjithë stafit televizion Apollon. Gjithmonë ka ecur më shpejt sa mendohet. Një shtrirje gjeografike jashtëzakonisht madhe për një televizion lokal me një larmi tematikash, na përshëndes tendencën për të arritur këtë thellësi. Kran që tenton shumë fort për ta shfaqur fjeraksinë e tij, po është kënaqësi kur vetëm me pushimin në Vlorë hap televizorin diku në një maj mali dhe shikon që merr Apollonin.